Vlera Muharremi është nga personazhet shqiptar, jeta private të cilit ka qenë në fokus të medias dhe publikut, dhe të reja të rreftis gjën gjithë të herë interesim të madhë. Pa ko pasi ai vetë konfirmoi ndarjen nga afrona duke zbuluar se ata nuk janë më bashkë prej muajsh, Vlera ka publikuar një foto me një bjonde, fytyrën e së cilës e ka fshehur. Më pas u raportua se bëhet fjalë për të dashurën e tij të re, cila është një vajzë shqiptare që jeton në Gjermani, por nuk është fytyrë publike dhe Vlera ka vendosur ta mbajë privat identitetin e saj. E lidhja duket se po ecën mirë, pasi Vlera së fundmi ka publikuar një imazh që përsëri nuk zbulon fytyrën e vajzës, por nga larg shihen shumë të afërt me njëri tjetrin.